Luiz Ejlli në gjendje jo të mirë shëndetsore, artisti shkodran shqetëson fansat. Luizi, fituesi I edicionit të Big Brother VIP 2 pak minuta më parë, ka ndarë një story me fansat të ti në Instagram, duke shqetsuar jo vetëm të afërmit, por edhe admiruesit të ti që janë të shumë. Kengetari ka ndarë një foto në ambjentet e spitalit, ku tregon se kishte shqetsime shëndetsore. Ai tregon se për momentin ndodhet në spital dhe se ka nevojë për mjekim, thuhet në media. Fatmirësisht gjendja e tij është stabilizuar me përkujdesin e mjekëve dhe se ai është mirë nga ana shëndetësore. Luizi ka paralajmëruar se do të rikthehet përsëri në profesionin e tij, ku fansat e presin me padurim me projekte të reja muzikore.